Si çdo herë ka ditë dhe din të organizoj kësi evenimente shumë të mëdha. Është çështja e promovimit të vlerave të traditës dhe kulturës së kultivimit të hardhisë së rrushit, vreshtit, rrushit dhe verrave, të cilat janë që datojnë qysh nga koha e mesjetës që janë kultivuar këtu në Rahovec. Presim shumë vizitor, edhe përmes kësaj do të bëhet një promovim edhe më i mirë i prodhimeve dhe produkteve tona. Ok, në Hardhfest janë diku të nishëm vullnetar pe i gjitha venet të Kosovës, nga Gjiloni, Ferzaj, Mitrovica, Kaçaniku. Ata janë të nëndimu në pjesën e, për momentin janë të nëndimu në pjesën e sistemimit të Hardhfestit, regullimit, planimetrisë, gjithë shkajt. Nërsa në pjesën e aktiviteteve, ata e ndonë se cili grupi ka marë vullnetar që i duen edhe ata ekzekutojnë aktivitetin e tyre normalisht në mënyrë matë mirë të mundshme. Faktikisht kanë fillu punimet, janë rregullu pjesa e stendave të lokaleve, po ashtu dhe sistemimi i pjesës panajirit, dhe po menojmë që brenda këtyre dy ditve të mbyllim gjithë këto punime që kemi këtu, që për të shumën të jemi të gati për aktivitetin e Hardhfestit. Ka shumë surpriza, faktikisht unë zdoj përmend gjithat, po dhe përmend vetëm prej disa prej grupeve që kanë marrë pjesë, është grupi Na, Asgjës Sikur Dielli, Jericho e tjerat dhe tjenë në postime tashme. Kjo është shumë rëndësishme, që gjithka është pa pagesë dhe kurdo që këtë mundësi i marrë këto dy ditë të Hardhfestit, i mirë presim me gjithë mundësi që e kemë.